Po peshkonte në liqen, buri nuk ju beson dot syve kur shikon se çfarë kishte kapur. I ndodh ajo që se kishte menduar asnjëherë. Një ngjarje frikshme ka ndodhur në liqenin e parkut qendror në Harlem Air të New Yorkut. Një peshkatar u shokua dhe u tmerua kur hodhi rrjetën e tij për të kapur pesh. Por pasi jo vetëm pesh që nuk mblodhi, por mblodhi kufomun në një personi. Në fillim, Luis Castories supozoi se kishte kapur një peshk, por kur pa trupin, tha se u tmerua. Sipas peshkatarit, kufoma ishte një burr. Mendova se po shihja një fantazm, mendjeva një goditje. Kur shkova ta hiqja atë, pa shkëmbën të dilte lart, dhe pastaj pa pjesën tjetër të trupit. Ishte shkatruese, vërtet shkatruese, ka treguar ai. Nuk mund ta besoja me sytë e mi, thjesht nuk munda, është shprehur ai.